Dikurche ko nero jashinero chikachan rog mesatore nuk ka mundsi me e përfundu muin për shkak se të dhonat e analizës që ne kemi posë subjekt politik të regonë se 80% të njerëzve që kam pagë 1600 euro janë në obligime kryesisht në kredit të ndryshme. Dhe ajo që ju kam bitë si buxhet për të jetuar gati së është e pamundshëm për ta me jetu. Inflacioni, rritja e çmimit të energjisë elektrike, rritja e secilit artikull ushqimor, është duke e cenu standardin e jetës dhe të ekonomive familjare, si dhe është duke ndikuar në rritjen e kostos së secilit prodhim. Nuk ka asnjë lehtësim. Parat që janë të dedikuara për subvencione, janë para elektorale, që e zgjedhin një problem të shkurt, por nuk shkolla e realizimit buxhetit të ndarë për investime kapitale, pra jemi të full për investim të parash tonë, mbetet ma e olëta në histori, me 60% që ka qenë vitin 2022, dhe para mendoni 35% deri në shtator të vitit 2023. Që në nënkuptan, për këto dy vite, 2023, 2022, qeveria 100% s'ka rrit me i shpenzu buxhetin që ka pos për investimet e tonë. Në që se ka pos 2023,